track. Saliou Guindo, Godet dhe Gjerrjetën, si Romenje Laci. Saliou Guindo, e qonë 18 numër e golave në këtë sezon. Mazrekaj, mban topin, Mazrekaj, Lëviz, Mazrekaj, pasimi, Guindo, Guindo! E dalë në rjetë, Saliou Guindo! Kalon mirë në fundore Velia i top në qëndër më pas kjo goditje Saliou Guindo Egnatia 0 Laci 1 Tifozëris pikërisht pas bankinës Laci ndërkohë Sheu top në 72 dhe ai top i devijuar shkon në rrjet Guindo Përsëria I 0-2 Laci tashmë Vasfushën e... Rrëshem du Guindo, kjo të dati dhe me njerë 1-0 Saliou Guindo Nërkotë në pasku të dati dhe Sheu, Simoni E mblokon një reakcioni, a kini jemi, to një petatuj kjo godin e shko në rrjetë Saliou Guindo Minuta 24 Djen avantaj në Laci Thank you.
Saliou Guindo, gote, shënon, ekipe 2 Laçi. Saliou Guindo, kura shënon se kse skuadre, në minutën e 66. Vjen sinjalizimi, niset Guindo, shënon, realizon dhe parazon Laçi, i 17 gol sezonal.